Prit bjeri prap live-in bjeri. Po dhe Klevis, mos u mërzit kot, o vlla. O vlla, s'po bëj asnjë lek, o vlla, qa mos u Ore, mërzit, qa një mos sekond, o Klevis. O s'po bëj asnjë lek, o vlla, merre vesh troç, ore. O Klevis, një sekond. Jepi pak lek, o- Jepi pak, jepi pak Po shiritit. bëj asnjë lek, ore, merre vesh O, ti, o, Klevis. profesor, edhe ti, ore, babale. Edhe Një ti, ore, sekond. babale. Klevis. Asnjë lek. Flasi Dale kari sekond, ty, o Fabio, flasi o roçka. Fabio, një sekond. Ja të do, të qeshësh, të bësh O gallat, Klevis. Edhe Klevis. të hedhin, edhe ti edhe këta dy. O Klevis, një sekond. Jepi, jepi një herë kështu ekranit. Jepi një herë kështu ekranit. Po o ja zot. ti jap, ja ti jap unë. Dale o tregoj. Fabio. 25 kam unë. Sa kë ke o Klevis? Poshtë. Shej bel. Geci. Ore Fabio, o Klevis, i dhe ekranit kështu vlla. Ore kam dy ore ca, s'kam për kokë lek. Ore një sekond, jepi ekranit kështu o vlla, sa kë ke bër? Jepi një ekranit kështu Klevis. 5 dollar kam për vari kari. Jo, o vlla, 5k apo 5 dollar, se s'po kuptojmë. Sa i bie 5k, ku di unë sa i bie, sa i bie. Jo, nuk e 5 k o vlla, se 4 k ti kemi Gjashtë qenë k, babalja. O Klevis, jepi pak kështu o vlla. Po e mbylli live-in hapi prapa, jo Fabio, mbylli një live-in. 5k e 6 5 pik 6 3 9. Jo, s'ka mundësi, nuk Po nuk si 5 5600 se nuk i nxjerr ashtu, e ç'a po nuk i lexon? nxjerr kështu, Ore nuk i jam nxjerr. të verë lexon këtu, ç'a na bëni edhe ju koto. Jo, jo, ja, Kemi bërë Jo, jo, jo. Gjomu, o Klevis. Ke një diamant atje, është një diamant atje, ngjyrë goldi, edhe shife se ça sa lexon prapa. Ja t'ja nxjerr unë në bursë si dali. E ka mbyll live-in një herë, ky ishte me nere, luajti me ne, mbyll një herë Ja, live-in. kjo, kjo o Klevis. Po Kjo, ç'a bëra çfarë unë e ka bërë një herë live? Ç'a bëra çfarë? Po më kjo, kari. kjo o Klevis. Po dakord, po bëj një Ku kështu. peti, pe tren, pe ka zëmër, pe ka pele, pe gjëti karin, asgjë valla. O Klevis, shife mua vlla, si kam unë 25.5, e shef. E sa janë aty? Po jo një. 125 dollar. Po. Ja ku i kam unë, na, një sekond. Po nxirre se nuk ka ndonjë gjë të keqe o vlla. Po s'ka më ndaj gjë më burrë, ëh. Nxirre ti profesor, ta ta mbaj vesh. Prit, si ndire të. Po Renglisa, po Renglisa, o vllai. Renglisa është fut tani, o vllai, është fut vonë, është Renglisa e re. Havash. 7 ka, 7, 7 k ka. Jo, s'jam Kari, nxjerrë. asgjë, vari, kari. 7 k. Po të Ta them 5 dollar. Kam bërë vetëm unë dënime, shia rrok. Ore, Ore një 7 lojë fare gjuajtën aty. Ha? Me gjë çik gjë, 7k i ke tani o Klevis, po futem prapa prap. Po qa Balena- bëra çfarë ara se mos. I ke edhe dy balena të tje, 11k. A s'ka pele asgjë, ç'a na Në bë gjë kodi pak. babale. I ke edhe, o shoku, ke 9.4k aty ta dish një herë. I ke edhe tre balena aty parë që mbyllë live-in, që janë 8k. Ore E kam qa bërë balene se mirë, na gati. i bën balenën delfino, na shit maçe na bë. Dakor do Na i na bën se balenën delfino. Na- o, shoku, Balena na- 2000 na pikësh Allah. Po, tre balena na Tani 2000 më shiti pikë, mati tre këtu, balena na automatikisht ai 2000 Tre që i balena gjuan. na 2000 pikë, 6000 pikë o Klevis. Po sa më vinë mua Ai kam Allah. mbyll live-in, Kështu që ke harrova, e kam mbyll live-in. 15k o Klevis, ke bë 75 dollar o Klevis. Po, e kam mbyll live-in për zotin, se harrova, kam mbyll live. Tani E ke sa do marr unë ato 75 dollar, sa do marr unë ato 75 dollar? 75 dollar. do marrësh. 75 dollar. Janë Jo, 150, s'marrë. janë 150 o Klevis, ti me 75. Ore, ky vazhdon akoma ja heq njëri nuk e lidh as me bankën vetë o shok. Po ja kam thënë, o, ta ndihmoj unë, po s'don o, ç'të bëjmë këtë? S'do, është fiksuar e se ja tek atë keq, ai po u fiksua me një gjë, nuk bën mbrapa. O, s'na dhëm koka na të bërtitur. Nëse, ku do vazhdojmë? Po vlla të kape lekun mor tre herë. Jo, jo, ik se s'bën dënim unë. Po tani u Klevis se patë dënimin e fundit apo? Qa dënimi u kanë për 7000 dënime, po ik tani. S'u ngope ti e vlla, s'pas jetë ngopur ti o pa bërë. Sonte faktike lekun se ka bë fare, me thënë drejt. Ha? Me lek nuk e ka bë fare sonte. S'u ngope fare ti o vlla, qa ti pjesh ky Fabio Lala. Po jo, vlla, po Imagjino ti biesh në dorë. E. Imagjino ti biesh në dorë Fabio Lalës 1. Do shtyp. Profesori 2, edhe babales 3, po të shkeli me kemë që ja e robë. Rob të shtëpisë mos kesh ne studio Klevis, rob të shtëpisë tjerë shkeli me kem se ne s'keli me kem, ne bëjmë shaka lozim këto që kanë, se s'kemi çfarë Po bëjmë. qa, Rob të po, po, shtëpisë vetëm dënime, pse soni jo, ika mos bëj dënim, qi e rotë. Mos e Po pse bëj s'të qi thash motrën. unë një lojë Se thoni para? njeri, o Mos e vlla. bëj Hajde, o, mos e bëj këtë dënim, mos e qi motrën, mos e bëj. O, Edhe pak o, para se- Klevis. Se thoni njeri, o vlla. A nuk Prit të pak, thashën prit. çfarë, bëj një Po pak, përshëndetje si një Bujar sekondë, një Qamili, sekondë. e më Pak para gjuajtën kësaj, ata profesorë gjithë ato bëjnë leka aty përshëndetje. njerëzit? A nuk thash bëj një përshëndetje si Bujar Qamili unë apo ç'e deshe? Por the vlla, po unë dije që bëra për ty dy dënime, mu qa kari Po në prandaj, prandaj Mos shani, o, çuna, o. bëj përshëndetje si Bujar Qamili, jo shok. I bëni mute gjithaj, no çuna. O Klevis, po se ja fut kot, o vlla. Ore ti Deni, Dani, çaj keti se na hoqe trurin. Gjatë gjithë kohës rri këtu te unë, gjatë gjithë kohës komente negative. Ore ti çun do pushosh apo do të bëj blloko? Mirë ta bëri ky, mirë ta bëri ai, mirë kështu, mirë ashtu. I rër mendjes, ore çun. Po i ka futja bllok, çfarë rrin bësh me atë ti? Po thirri rër mendjes, ore. Qose do të rrish këtu e shok. Ti rri non stop te unë, vlla. Mirë ta bëri ky, mirë ta bëri ai, Mos mirë sa ky, sa mirë ai. mos sa Po i di ka si si shpejt bën. tjetër, o vlla. Mos sa e zënë vllai kari. Uj, ko shikoj një tjetër, se moj që e trurin, o shok. Vlla, këto kujtojnë se na na duhet shkelim njërin, rëp të shtëpisë klevisin kurrë se e duam fort e bëjmë gallat me ta, edhe unë sa sa unë sa kam mundësi unë e respektoj, rëp të shtëpisë e respektoj. Po pavarësisht shakave, po këto komentuesit janë gjithë intrigantë. Ore nuk më shkel njeri mua se unë jam reali në këta që shkon ju. Qa kush do më shkeli mua? Unë i bëj dënime se unë bun e bëj dënimin për sedër o vlla. Nga që se S'jam je as gifter as gjë, as i them njeriu të hajde me zortin se dua unë. Unë që jam këtu në live i them, më jepi tre pikëshen gjuni, kush ka mundësi, kush s'ka e kuptoj. Ky jam unë, as ja dërgoj njeriu live-in as gjë. Ku, më gjej njërin këtu që më dali, që të më thot mua më ke dërguar live-in për lojë, po s'ja hodha na rrobët e shtëpisë direkt këtu, live, ta shkoni dhe ju. Kush gënjen? Unë i kam me fakte, se s'jam budalla. Kam për adrenalina, vlla. Kush pa ardhë respekt e rujt zoti, zoti janë shtofë, e me tre pikëshe edhe me qam kajtur gifte. Si me shumë, si me pak. Pa mas ja kanë dërguar një live-in, vlla. Kur unë bëj dënimin, o vlla, s'iki. Se ti ti iki dhe unë, po s'iki, vlla. Shumë mirë, tani si do ta zgjidhim? Hape prap lojën thotë, kot fare, ky s'm ka ftesë fare, mos ka flo fare. Ke parasysh si do talli kari dhe ky tani, niveli 16 ky. Hape lojën thotë ky që me te me, do më bësh mua golin ti, e? Hape ti ti s'm ke fare flo mua. Hape lojën më thua mua ti. Kam humbur 10 dënime, i kam fshirë ropte, kam bërë gropë vetëm unë dënime. O, o Klevis pak a shumë si thotë lek lek sa do në ditë ti o vlla. Po mirë, mos e follow, mos e s'ka ai ty o Klevis, po ndoshta ka pa tani të të bën follow ose nuk të bën follow, po të gjun valla. Çfarë lidhje ka me të? Po pas më gjuti babale, ç'a do beshi për të? Mirë o Klevis, po si dush. Po po s'gjujti, po mirë, po s'gjujti, mos e do me pa lojën, çfarë lidhje ka? Mos e shoh Po si, si ka posho burr 5 herë, vaj lesh dënimat lena ka mu. Sa për çuna. Sa dënim e kemi? Po pra, bëj, bëj si ka posh 5 herë këtu mlaj. Vari lesh. Si ka poshë? Po. Ma të Ku di lena. unë si ka poshë? Po ku di unë si Pe, Fabio një herë, që t'ja bëj ai 5 herë. Po di për zotin. Po be ki ki o Fabio, s'di për zotin. Po na i di no burr, po bon tani dënim është i lejë no burr. Ose hajde ta lajm krejt, s'ka problem, vari lesh. Po jo, jo, ashtu një dënim le ta bëj, se edhe njerëzit thonë këta tallën me ne. Po pra, po ja, mu më thanë çunat, po se bani një dënim të lehtë, pak të veç për shenjë. 0-0. Po ti qa do me edhësh mua pa ti, Fabio Lele? Ha? Qa do me edhësh? Jo, s'te di gjë vlla se kam fitu lojë. Po tani lojë që do hapi ma. Po mirë, prit një të marrim këto. Jo, jo. Këtë? Po çuna, jo si ujk se na i dhnohet ujku i shijakut, ngel i ngel marak pastaj. Po se jo i cërriut. Ato na tha ati se tha shumë. Ka dana s'kena i cërrikut, s'më zgjidh. Tani çuna, hajde. Hajde Ose- që ta shmërë. Ose bësi, më merr thot njëri, bësi gomar thot vari desht. Ai shijaku ka ndrru tash, është bë, ai shijaku është bërë Ti kështu. gomar, jo po t'ja bëj si qen. Ore ti Fabio ti je shumë ngacmues, o vlla. Po cilin don mor tani unë jam ta fut me zgjedh 1 milion dënime. Faktike këtë si si gomar ma shoh ti në Instagram. E di si leqe dhe bërri, mos ashtu tani. Ja se më zgjidh me vërtet Klevisi pastaj. Po jo, për të mërzitur, s'ka pse të mërzitet edhe se shaka po bëjmë po. Po çka ka bu, çka. Bëu dëni o Klevis, bësh atë dush o vlla se na shmena. Po ka po leku një herë aty tek muri o vlla. As ofenduese, është asgjë, është gallat, është o burri, do ta kapësh me një herë, me dy herë apo me tre herë. Po, vlla. Tani po humbi do bëj dënime, po tash do rrinë me njerëzit do na për natë, kështu me ne. Po. Ikni, ikni, lere, ik se ta mbyll, ik. le. Po ju po prit o Klevis. Po jo, re, mos u merr me komente, thot i djalë. O, Klevis. Po pse ndikohesh nga Ik, o do hape për qef, ik se s'bëj më dënime, i kam qiro. Rudian Balliu thot, thot t'ja gjuj unë për qef, t'ja gjuj një avion ma vonë. Po le të vi ta gjuj për qef. Po të gjuh Rudiani, po tha Rudiani të gjun të gjunës, kurse një Rudiani Po, tash. po, po, Po po tha Rudiani e gjun, o vlla. E pra. Po, po. Më komentoj këtu, tha ma vonë ja gjuj. Sha gënjen ai Fabio Lala, shia jo. Nuk gënjen o jo, o Klevis. Po nuk ka pse të gënjen njeri, o shok. Po vlla, në qoftë se më ka gënjer Rudiani, po të gënjej dhe unë tani, çfarë të them unë? Po gënjen ti, apo pse gënjen që ka ardhur Rudiani aty, pse gënjen apo? Për kokë time Rudiani është kë komentet me adresë me një adresë tim Alex është Rudian Balliu. Me ça e kemi këtë lojën, e kemi pa dënim vlla, të rri dhe unë njeri qetë. Por e pa dënime kemi o burr, po të paktën bë këtë dënimin që kemi. Kë dënim o vlla? Komente dhe komente, do çuna ju në komente mos po deshët. Familjen goje user. T'ja shkor burr, nuk ka thonë t'ja gjush tani, s'ka problem, kur dalish nesër në Slloveni si të kesh rrjet, nuk është problem. Se e di se je rrugës. Ore ça, me kishim pa dënim, mos lam gjë vlla. Je kishim pa dënim këtë lojë? E, Okej, po tha babalja dhe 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 profesori që e kemi pas pa dënim burrash mos bë dënim. Po babale burrash a pa të me dënim a pa dënim? Ja se më mbaron po mbaron profesori telefonata. Okej. ja, e gjujti Vila. Vila. Vila, 37 O ata, o ata të njëjtët njerëz janë o Klevis, vetëm mos i mërzit njerëz. Vila 37 e re 2. Faleminderit, gjujti avion ato avionat që janë shumë kështu. Rolci. Të rujt Zoti, faleminderit Vila. Shta ka pi koka, më koka më ishi. Rudiani jam, ja që ju një avion, po bëj dënimin, thot. Qa dënimi janë? Vlla pa tre. Doja doja gjuj, doja gjuj tani. Ata bëj me foto ta nxjerri se ka thënë Rudi doja gjuj tani. Po mirë o mirë se se vën diskutim ose Rodianin e njojmë E atë. gjujti thot ajo vlla, e gjujti thot. Ja ka gjuajt Daja Vil o shok që i thot Aleksi ore. E ka gjujt Daja Vil. I njëjti grup shoqëror janë. Po e o burr. Po e gjuti ai Vila, Vila e gjuti. Po e o e o. Po ai jam është, unë, pra. thot Rudiani. Daja Vil, jo, ai Ka i gjuti ato aviona. Prit, Ja është mos- Rudiani. Është Rudiani, jo vlla. Mirë Rudiani është respekt e vlla, Rudian ti e vlla, të rujt Zoti Po, familje. Kush është Rudian Balliu? A she si, a she si nuk rren Rudiani sa tha, a she si rren Fabio Lala? Kush rrejti? Po pra po. Jo, jo, i tham Klevisit tani, ha, përgjigju. Po mirë o vlla, tani ku e dia unë? Jo, ku dia unë, po direkt më Po ku e akuzove. dia unë s'bash gjë vlla, ka komentuar. Direkt më akuzove, rren Fabio, rren Fabio. Ku rrejta? Po ky s'është mirë fare ky vlla. Po vlla falli vlla. E të Po di unë bëj se s'më shtyr mua ti të bëj dënim unë, pak dënim e kam. Tani bërë. takon rrep të shtëpisë me kap lekun 3 herë për muri, hec. Ja, po. Hec rrep të shtëpisë, se në avionin e more, edhe lojën e ka hum, tani bën 3 herë lekun për muri, hec. Live qënin dhe moj që Po qëni, dali, dali. Jo të bëj dënimin të kapë muri, të kapë lekun për muri. Jo, ai mori gjitha orbu. E po nuk e di e si na tash, ku di gjë. Rud. Nuk di është apo zotin. Ku Klevisi, më hum une, kam më në fet më vejnë. Po Rud, kur të vish ka Shqipëri, olla? Se këneja. Po e, është një sita kështu, i kam gjithë dhurata këtij Klevisi thotë më bëri më bëri bllok thotë vetëm vetëm se qesha thotë. Varet çaj ke gjuj. Po, do vi për zotin, të kam thonë se do vi, do vi sak, rëp të shtëpisë do vi. Jo, s'kam gjë jo gëzim, asgjë, po pres. Kam marru me shtëpinë, edhe kismet zotit mas fix di jefsh do vi. Që ta jap me bezë, burrash do vi. Ha, pa atëherë sa të korri këtu në rrajm këtu dhe pastaj vi unë ngusht. Dhe ikin, dhe ikin, dhe ikin me datë 18, dhe ikin, mor nesër se ku dhe ikin. Nuk lëviz, ku shkon? Ku shkon në Amerikë? Sa herë do e kapi, sa herë i the? Tre herë, tre herë. Herë, Bravo, bravo. Si e fare tolerante Fabio, tre herë. Jo, jo, po s'jam po më çon Klevis, ja disha më bën mua, i fal avion, i fal. Nuk mund të bëj Sina, për zot. Falem një avion. A ja gjujtëm avionin tani? Po vlla, se s'po gjej dot lekë me to vlla. Jo, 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 ama edhe ajo, s'ban ajo, ato kapin. Po se di ku i kanë vënë vlla tani se janë Jo, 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 nuk e pranoj, jo, zhin, zhin. Merr tap. Tap, Merr tap. tapën, merr Po tapën. s'po gjej dot as tapën o më qe. Qa ke në shtëpi? Gjene gjatë vogël. Merr një kështu kanoshja, merr këtë kanoshës. Pra një sekond, një sekond, merr tapën e birës tela atje shoku, që s'kam tap ku bie. O, o, o profe, o baba, le të fala keni nga Rudi. Okej, okej. Çfarë bëj? Baba, le të fala keni nga Rudi. O Rudi. Për zotin zonë. E, o, o, Klevis. Ha. Preje tapën. Po gjithë për iderin ore, Rud. Vë maja të rrafshtë. Rudi Preje. vlla, Rudi. O, Klevis. Ha. Preje tapën, preje dhe vë Ore maja. tani pre tapën, pre po. Ore, pre. Fabio. Ja ku është vlla tani? Ja tha kapi ashtu valla. Amo preje. Tani çfarë, bre? Mirë, mirë, okej, 5 herë me ta, 5 herë, 5 herë. Wo, është ju rrota, jo po 15 herë vlla. Amo Tre ma herë, tapën e Klevis, kap ka ty çfarë herë të mu. Po vene telefonin stabël. Vene telefonin stabël, o bu. Ku ta vë stabël, ore, unë qa unë me ty gjithë stabël, me Jo, jo, nuk unë me lejohet. ty bashkë. Nuk lejohet, vene diku të rrinë Po tamam. vlla, ja ku e ke, vlla, ja, ja, ja. Jo, pa ashtu se ndër shohim na se dikur të kesh kokën telefoni hik. Ore, ja ku e ke, vlla, na. Okej, ha vazhdoj Sa ta zhua, bëni sa një zhua provë. sot e çuna. Ja ku e Bëni ke, një na provë. shkoj. Pa bëni një provë. A e kapi direkt, a s'lejohet. A, në një të ballë pidhi motrës, sa shport e kapa, shqipja. Lejohet ajo, or burr, tapën e kapi, ata kap kush dën atë tapën. Ore, tani, fillove tani, shy shy që kapa. Tani, ti sa, vlla. Ti është ka një 200 lekë, or burr, duhet 200 lekë. U vlla, po janë në gjumë, o qa ti pijë, ku ti ku i kanë fut lekët tani, po kontrollova, bera. Po du ta marrësh një 200 lekë aty. Ta Ku mbaj e për di, herë po tjetër. na fallun, o vlla. Ta mbaj për herë tjetër o vlla, ta mbaj për herë tjetër. Kape o Klevis, kape këtë. Ja kapa njëra, vlla, kapa. Okej, Ja, ku e vazhdo ke. kape prap. Hajde në Okej. katër herë të kanë ngel. O Emri. Pa qisha, ma agri me sy ky Fabio, s'an la ky Fabio, la la la. Po si qeshe ai ere, vlla. Na. Gëzove ti se kapa unë, e? Ja. Pas e ti me marrë, vlla. Po s'ka për të folë, o vlla. Ja S'ka ka. për të folë. Ti. S'ka mu për të folë. Po, a s'ka 200 lekë në portofol? Qa tipi e vlla. Ore, Fabio, të ta kapi, o vlla, se na çmend, o, Fabio. Shirote. O vasi, nuk dëgjoj, vllai, po s'po komentonte na jo këtë punë. po. Ja, na. Sa është? Tre herë, vlla. Po vlla, nuk e kapë këtë radhën. Po jo, një herë e kam kapur, kam e dy herë për të kapur. Po pra, Kujdes tapën, do ta fus ty në mbyll tapën unë, që thua ti, kujdes tapën. Ta fus ty në mbyll tapën, do ta çoj atë mbyllën. Amra. po ka i gjen këtë dënim, o prof. E kapëm. Kapë lesht. Ja, A, po, ka, ka, bravo. Edhe, edhe tre herë të mungoj. Po çuna, po pse qeshni me Klevisin? Jo, jo, edhe një herë Çka keni me Klevisin që qeshni o burrit? Ore profesor, ore Fabio, pse qeshni me Klevisin e burr? Profesori ka fajet. po si bën f- shko si bën babalja sigur, në gjithë lesht e karit babalja. Po babalja skema, o bale! Po unë jam duke qenë Klevis, po rri serioz, çka ke e burr? Po, po fqesh o qi motrën atë që më na bëj Jo, kohë. pse nuk e kam shokë burr. E dim tha babi mu. E, të kanë metë në tre herë, o Klevis. Edhe një herë jam, edhe një herë. A tham 5 me tap. Jo, jo, po jo, po 70 herë, qipe Ja, qipe motrën në fate për zotin. Okej, hajde, s'ka problem. Rra tapa është. E kapa. A e kap normal se ajo tapa është vari lesht. Ja. Po, po, ajo vari lesht. Qa të bëj unë Allah tani? Unë do ta njohën aty. Është tap vari lesht. Le për qef, o Klevis, le për qef. Hajde. Unë me Fabin i të bëj.